Prodhimi i ulirit në bilç të Beratit këtë sezon nuk ka qenë i begat. Vera e nxehtë dhe pashira përgjysmoi prodhimin, duke ndikuar negativisht e fermierët që i sigurojnë të ardhurat e tyre nga shitja e ullinjve dhe e vajit të ullirit. Në këtë mënyrë, fermierët shprehen se humbjet e këtij viti janë të mëdha dhe rendisin disa faktorë që rëndojnë ekonominë e tyre. Prodhimi nuk ka qenë atje ku duhet, po prap ka prodhim edhe cilësia ka qenë shumë e mirë. Edhe çmimi deri diku jo shumë i kënaqëm, po çka mund të themi? Fuqia punëtore mungon gjithmonë. Nuk ja ja unë na Greqia ka sidë vetëm vjen udhërin tim. Gjeta një pjesë veta, me zorë gjeta sa pjesë veta. E vola i mbarova, e kam shitur gjysmën. Të gjendur përballë këtyre vështirësive, fermerët pohojnë se nuk kanë përfituar asnjë subvencion nga Ministria e Bujqësisë, ndonse ulliri i Beratit gjen treg edhe jashtë shtetit. I nxjerrni dot kostot tuaja të prodhimit? Çik vështira është me koston se çmimet e plerave gjithmonë kanë qenë disi të larta. Nuk ka shtet. Jo, nuk ka shtet. Nuk ka. Po pa të fatin e shjet, nuk pa të fatin mbaj shtëpi. Më shumë fitojnë tregtarë se sa ne prodhues. Ati e liri bërë shqitet 5.000, 4.000 lek ilja. Trektari mua më thot 1.000 lek të. Shtetit ndërynë, sa fiton trektari? Sa të më japin mua? Ose grumbullusi. Jo njërëve merë 1.000 e i pasaj thot me 700 mesë të trektari. Ndër të tjera fermerët e Bilqës, pohojnë se çmimi i shitjes ullinjve për tyre dhe çmimi i shitjes nga tregtarët ka një diferencë të madhe, duke kërkuar kështu vendosjen e mekanizmave regulator për balancimin e tij.